Pas kësaj bisede që zhvilloi afërdita në pjesën e parë të përditës së mbarë, u kthyem tash të bisedoj me juve. E tjetë biseda besoj kaq e këndshme sa ishte me mësuesit dhe drektoreshën e fajkonicës. Përndryshe, Abaz, pasi jemi tek shkollat, pra personazhet që kemi nuk është që s'ka qenë problematik në shkollë. Nuk thash kur gjë. Bolte. ma lidhe mundësin për të... për të kalute ajo. Afrita edhe pse shumë një orë. Është rubrika, dini se rubrika ku çdo javë së bashku zbulojmë protagonistë të ndryshëm të cilët kanë kontribuar në fusha të ndryshme të jetës në shoqëri, qoftë në vend, në rajon apo edhe në botë. Se kjo kemi përzgjedhur sot. Kush është personaliteti, do ta zbulojmë së bashku duke u munduar ta zbulojmë fotografinë e turbulluar që po besoj se tashmë do të shfaqet në ekran. Fotografinë e parë lusim regjin. Fotografia parë jemi ne. Po. Tash të dytën. Sigurisht apo të bëhen gati, do të shfaqet edhe kjo fotografi. Dhe qelluan me dytën. Ky është personaliteti që kemi zgjedhur për ditën e sotme, po presim që të na telefononin. Sigurisht përmes numrave tanë të telefonit mund të lidheni, bashkëbisedojmë bashkë dhe të zbulojmë këtë personazh që sot ne kemi vendosur. Numrat e telefonit janë 038-244-408 dhe 038-244-409. Dhe në Viber? Po, pra është plus 383-451-6811. Këto janë mundësit tona të komunikimit përmes linjave telefonike, por kemi edhe mundësit e tjera. Ju mund të na shkruani në Instagram të përditën mbarë për mendimin tuaj se kush mund të jetë ky protagonist. Unë jam shumë i bindur që nëse jo 100%, 80% shprej juve e njëtëmi. Sigurisht, dhe sigurisht, si që thadha bazi, mund të na shkruani në Instagram dhe ato, si që dili, merren parasysh. Tash është koha të pranojmë telefonuesin e parë nëse kemi në linjë, apo jeni në periudhën kur duke diskutuar se kush mund të jetë ky personalitet. Fotografia të cilën e kemi turbulluar, besoj që nuk është e panjohur për juve. Unë po mendoj që të paktën, sidomos gjenerata ime, ndoshta edhe pak më të ri, të paktën një herë kanë pa këtë fotografi. Ndoshta jo si fotografi, por në një version tjetër. Kështu të regjistruar. Dhe sigurisht është ajo që po e thot Abadi, që mund ta kemi parë, sigurisht ata që kanë parë një herë nuk mund ta kenë harruar asnjëherë. Edhe ajo e ka bërë të njohur, edhe të dashur shumë. Me gjithë se thashë shumë ka qenë problematik. Abazi është shumë e rezervë, është ka frikësuar që... Po ja qëllur me këtarën. Por për t'ja qëlluar duhet në atë rasin, Abazi. Kemi telefonuës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kush për nga telefonon? Alberina. Alberina, prej nga për nga telefononin? Nga Braniqi, komuna Gjakovës. Nga komuna Gjakovës. Është hera parë që nga telefononi? Jo, nuk telefonuës disë harë, për nështë matë një qëllë. A, wow. Po, është hera parë që komunikojmë, pra. Sigurisht, falemderit shumë që keni provuar të nga thristin. 300, dhe... kër e keni pas atë me shpatje, në zbulo këngën, 311 herë ju kom firë në rëna minutë. Wow, 311! 311 herë. Wow, wow, wow. Duhet kesh dërim, vullnet, dëshirë, të jash zakonçme me... Si ja ka fillu që ajo epizod, që ajo pjesë, a kam gës filli po më telefon edhe nuk ma keni ha. Nuk është që ne nuk duham, po ka atë shumë linje, atë shumë telefonuës, sa që është e pa mundur. Si ja keni fillu, fill, me i të regu. Regjia. Regjia, po. Në shkruaj në Viber. Regjia, në fajë është jetim. Regjia. Jo, për tash mund në shkruash në Viber edhe pas taj mund të bësh ta një mundësi tjetër. Më mirë. Alberina? Porna. Kush është personaliteti që kemi zgjedhë për sot? E vi qa është në këtar, a aktor? Se hera parë për tek fotografia. E vërtet, po nëse të ndimojmë, pastaj ju ndimojmë edhe tjerëve se krejt për nashojnë. Okej, me që është hera parë, qa po ndimojmë afer një të zjetë të sënë së përdi? Qka të foli unë e prishi? Aktor është, aktor, aktor. Aktor, apo? Aktor, me që ki përvu 311 herë. Aktor? A, tash nuk dimo.
Ah, shqiptar apo se së ndëgjova? Albrin, ka shumë ndërmi me të ndimu, asë njëherë s'kemi të ndimu me telefonatën e parë, por përshka këtë 311-shit, rekord. E fitove të drejtën. Kështu që ta shti, urojmë që ta kesh hapë këtë rrugën e komunikimit letë, sot me të parën. Kështu që... Albrin, apo kinde një ide ose dikush që është me ty, apo të sugjeron në dikë? Jo, la veç me djallin e vogët, ja. Veç me djallin e vogët. Ani, Albrina, nëse nuk ke ndonjë ide, unë po shpresoj... Më të veqil! Hajde? Kush? A i aktori angles? Aktori angles... Emri... Se aktori angles ka shumë, mund t'jetë edhe kë, por mundon mos jetë. Albrina... A mund një telefonu pas taj prap po, si shumë dhe... mundesh me marrë linjen. Gjithsesi, falemderit shumë edhe me... Falemderit shumë një për shëndes. Falemderit shumë. O, së kënaqësi kur dëgjojmë që ka kaq bullnet për mëna. Po, është vërtet ishte rast i veçantë. 311 herë ka provu dhe nuk kam mujtë me na marrë. Neve na vjen keq për gjithë juve që provoni, që jeni të shumtë. Kësa i thojnë dashuria bazë. Por mos u dorëzoni, tash mos më na thirrë se ne marrim linjën. Thirrni, që. Alo, përshëndetje. Kësa i thonë dashuri mes nesh dhe shikuesve tuan që vërtet ne e ndjejmë për çdo ditë, ndërsa nga Instagrami kaq shumë kemi. Mos e thash për gjë të saktë. Tash vetëm kemi mesazhe. E përshëndesim zotrin Ver Sukën, i cili e ka qëllu Ramizi. Nuk po të regoja ka qëllua, jo, s'ta ne e dini. Gjithës si presim nëse kemi telefonuas, apo jo. A, dhe përshëndetje. Ka bërpytje. Ka bërpytje, nësë është. Nësë është, e pëtash. Alo. 038-244-408, 038-244-409, dhe plus 383-45-168-111. Kush është protagonisti që e kemi zhjën sot të rubrika A e dini se? Rubrikja që po kopjohete, po modifikohete... Po bre, për shumë, veç këmë shofim në ekran, diku tjetër. Gjusë të si, jenë mësu, jenë mësu, jenë mësu, për këtë të drejtat autorve... Me na kopjue, mos me fol, mos me bozoe... Lider, të ideve, lider të paqës, gjithashtu... Mos nëzit konflikte... Jemi të lindur për këtë që jemi, që na ndjekin gjithë dhe... Sigurisht... Burim, për të bërë ndryshime. Me shka me pas ndryshu, bre? Po thuk komplet, copy-paste. Gati. Gati. Vesh nga si në aty. Vesh. Ale, që dojmë shku. Që dojmë shku në përshem, shkojmë e zëvëndësë. Ale, përshëndetje. Tash, po besoj që kanë hyrë shikusi, ta ndo ke urimtuar pak. Aja, ku kemi telefonuas. Alo. Alo, Kristita, përshëndetje. Përshëndetje, me kë po flasim? Me zonën nga Prizreni. Zonën nga Prizreni? Po. Zonë, boj, si je? Po, mirë, falimderit, mirë, ju si jeni? Ka po shkon më i zonë. Në Prizreni për momentin. Prizreni bukur, koha mirë atje? Koha e mirë, shto ditë në djelë, shumë bukur. Ta është vera aty vlën që shtot populli Prizreni prej turistave. Ka gjallëri shumë bukur, shumë bukur. Kë kemi si pas teje përgjedhur në këtë fotografi? Si pas me është aktori indjer, ta shti ka vdekur këtë dit, Enea Zhegu apo Tomka, te filmi Tomka dhe shokët e ti. Pra ju mendoni që është Enea? Po, unë mendoj që është Enea Tomka, Falemderi shumë zana, gjithësi ne do të marim këtë opcion tuajnë dhe do të kuptojnë më vonë nëse keni përgjigjën e sakta për jo. Shumë falemderi që në keni telefonu. Mund kemi një telefonuës tjetër dhe nëse kemi mund të inkuadrojme njëherë këtu në ndryshe ka përshkën më zanë që... Mërgjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, a jeni mirë ju, si po kalani? Mirë, falemderi, ne mirë po kalojmë. Po, ti si e ke emrin që ke vendonit natë? Drita Gat. Si? Nga Kosova. Emrin si e patët lutëm? Drita Gosh. Rita. Rita. Rita, the që je mirë edhe sigurisht që ke vendosur ta thuash se kush është në këtë fotografi.
Mu po më duket si personalitet kështu, mu harrem qena, nuk e di ashtë të vërtit. A, kjo fotografia ju ka shpijet e aji mendim. Falenderi shumë, Rita, për telefonatën, për opcionin. Gjithsesi ne do të zbulojmë pak më vonë nëse bëhet fjalë për Muharrem Çelën, apo për Enea Zhegun, apo për dikë tjetër. Gjithsesi, po du me pyet diçka. Ju si banorë e Fushë Kosovës, cili është shqetësimi më i madh që keni në Fushë Kosovë, të jetuarit atje? Por në dhe herë? Cili është shqetësimi më i madh që keni ju banorët e Fushë Kosovës? Ne i banorët e Fushë Kosovës. Varësisht në cilën pjesë? Unë herë jetoj në Fushë Kosovë, herë në fshat. Ma shumë fshat. Ma shumë fshat, e po mirë, se me jetu në Fushë Kosovë s'ki ka mejtë. Du të mejtë në pra asfalt, aty me pas edhe një... Ka që veturave në rrugën kryesore. Shati me du ma shumë se Fushë Kosovë. Se mërë po Ankon, ja u kanë punu rrugën e bicikletave. Ku mërë? Mundë të një me hecë, Fushë Kosovës rrugës kryesore. Në në qëteta? Po, një rrugën kryesore. Për me shku, po, për me shku dherën Fushë Kosovë, mirë është, po tani në Fushë Kosovë aty është... Branda. Dija, zë që me thonë ati nani. Gjithësësit, falemderi shumë, Rita. Gjithat mira. Edhe plus... Gjitha to dyqane që në hapë, trotoaret janë të zëna. Me vetura, me trotoare, me zdim njëra është parkinga, është trotoare, është lokala, qka? Këtë drejtë. Ekspozohen, ja, ku ma qitë ndërmend, pas taj... Pule ma thamej për Fushë Kosovën, pas të dëmë e qitë të diskutimin na. Fushë Kosovën, ajdo. Flasë për produktet që ekspozohen në djelë, që... Jo vetë që të më që pozën trotoaret, po... Të rëzikë shme për t'i konsumuar. Alo, me kë po bisedojmë? Rita. Për shëndetje. Për Prishtina. Njëhet lutëm? Elmazin nga Prishtina. Elmazin nga Prishtina. Si janë një sot? Mirë, mirë, që të vranjevë, se kena... Vranjevës. Vranjevës e mirë? Mirë, mirë, krejt. Po na vjen mirë. Kush mendoni që është, se po ju dëgjojmë pak dobet, kush mendoni se është personaliteti që kemi zjesët? Aktori shumë të be. Më falë? Që aktori Vedati. Vedati, Vedat Bajrami. Apo mendoni për Vedat Bajrami? Po. Falemderi shumë, ja po ju shkruajmë edhe këtë opcion tuaj në këtu dhe kuptojmë pak më vonë nëse bëhet fjalë për Vedatin apo për dikë tjetër. Falemderi shumë. Nëse kemi dikë... O shkëpot linja? O shkëpot linja, kështu që nëse është dikush tjetër me njerë një nënkuadrojmë, nëse jo, abas mbeti diçka për thënë. Po, se edhe kur i thirë në komunë, së t'japën kërfar përgjigje. Si ju interesën? Po t'i thirë për t'i lavdruar? Qa me i lavdru? Ata, pra daj, nuk jam është e... Asë një park në qytetë? Asë një park ma të vogullë, vetëm një vogullë të kretët. Park, asë drojnë do një të këtu kërka. Për shëndetje. Për shëndetje. Me ka po flasim. Me Antigona të thullin. Antigona nga të kemi? Po. Nga cili vendi? Unë nga Prizreni. Edhe unë nga Prizreni. Dhe sigurisht... Tash më ke vendosur, e ke ndarë me ndirë për këtë thu. Kush me ndonë që është në këtë fotografi? Kush është personalitetit? Unë me ndoj që është Enea Zhegu. Edhe ju me ndonë? Aktori tash më ndjerë, Tom ka dhe shokët e ti. Fajnë, si e patët emrin? Ju, si e kështë emrin? Alo. Alo, alo. Antigona ta fulli. Antigona, po du me të pyti qka. Me që edhe atë opcionin tash dhe je dyta që me ndoni kështu. A pëmbat ende pazarin në Prizren? Po, të rësëmbat. Te Qilhani ata i Shqipni, se i feshim. Ki te Qilhani është edhe pazari Shqipnis, ki vend dhe ki plot në Prizren. Pse i kam bejt pazari Shqipnis? Urna? Pse i kam bejt emri pazari Shqipnis? Se është në kufi me Shqiprin. Edhe vinë, sigurisht, dërst shumë të dhe qektarë. Po, ka dhe shumë prej atje që vinë. Falemderi shumë, Antigona, për kohën tuaj edhe për telefonatër. Falemderi të juve, kaloni mirë, ditë të marë. Gjithat mirë edhe për juve. Dy opcione për Enea Zhegu, një për Muharrem Çelën, një për Vedat Bajramin, por sigurisht mund të kemi edhe opcione të tjera, si që keshim Maradonën. Po, ishte Ramizi, Ramiz Krasic që... Alo? Tha, është Maradona, apo jo? A për ditë. Për shëndetje? Me kë po flasim? Flora. Flora? Flora. Flora. Flora, si je?
Mirë, faleminderit. Pra nga po na telefononi Vlora? Nga Prishtina. Nga Prishtina. Vlora, Flora. A Vlora, a Flora? Me fa... Flora. Flori. Flora. Flora. Bimët. Flora, kush mendon që është? Apo, Flora. Vlora jo. A, Vlora Ismail Qemalit. Taj. Vlora, mirë. Atëherë kush mendonë se është personaliteti që ne kemi zgjedhur sot për ta zbuluar jo? Gjevat Qenaj. Edhe ju mendoni, a, ju ishte Muharrem Qenaj. Kërkoj falje, do më thonë. Kemi një opcion tjetër dhe më thashtëri. Është bëtë fjallë për Gjevat Qenaj. Vlora, po besoj që keni qenë Vlorë për me vizitu Vlorën. Jo. Enda, bëjmë disa organizime që shkojmë këtë Vlorat me vizitu, kështu që besoj që ja bëjmë në shku me pa aty shtëpin Muzeun e Pavarësisë që është Vlorë. Kish me që shumë mirë, ashtë këtë Vlorat. Ka qenë vitin e kalumë duket, Sarandat në duket kanë qenë, që ka qenë Saranda Bugujevci. Mire ke Saranda, po kështu që po merë inisiativë, moj Vlora. Apo një grupë në Facebook, këtë Vlorat në Vlorë. Këtë Vlora, atë Vlorë. Faleminderit shumë Vlora për kohën tuaj dhe për opcionin. Ne mirë, kaloshin. Gjithat mirat. Kemi telefonues të tjera, apo jo? Për dryshe, Abaz, si që thash më përpara... A ke qenë afërdit? Ramiza, në afërdit? Kam qenë në mirdit. Ke qenë një Barcelet, është thonë... Shkët në kjo egzamineri i testit për patent shoferë dhe e kesh pasin zonja mi mirdita ato dhe thot zonja mirdita ato që onë këtë kom mirdita. Do të kemi kujtes kër ti pak zonjë mirdita. Se shë që farë e me përvum. Që mund të këtë kesh kuptime. Qëka ishe duke thëmë për Zotin Ramiz? Thash Zotin Ramiz. Përveç asaj pytis që ka thënë nëse a është futbolisti Maradona ka thënë edhe përgjigjet e tjera. A ka qëllu? A, dërsa të ka dhe një përgjigje për tregun e Prizrenit, a basa i përket tregut që e quajnë tregu i Shqipnis, me njerë pas, kanë qenë bi 70% që e kanë pru materialet të ndryshme nga qytetet e Shqipëris, do më thonë, qytetarët e Shqipëris kanë qenë ata që kanë cilë, kanë qenë shqipësit trektarët, edhe prandaj i kanë vetur tregu i Shqipëris. Faleminderit shumë për sqarimin, zotëri Ramiz. Ndërsa e kemi Feride Imerin Hajrizi e cila ka dhënë opcionin për Muharrem Qenën. Vlora Krasniqi Berami thotë përshëndetje, është nga Kosova, a është nga Kosova, mund të më tregoni, jo nuk është nga Kosova, që edhe një ndimes tjetër. Nëse kemi telefonues, pranojmë me njëherë, nëse jo vazhdojmë të lexojmë mesazhet në Instagram. Për ditën barë është faqa jonë zyrtare në Instagram, ku aktualisht kemi dikur rreth 3554 ndjekës dhe 2 të rinë para 11 minutësh e fundit ka qenë Sehare Durako, e cila në ka bërë follow. Para 9 orësh, Shkodrani. Më se fada e më bëjmërin Durako? I meri. E thash përshka këse djali vlaudri më kajmë në Shkodranë të artë mos. Pasi u bën një Durako, por në dryshe nuk për e një. Hajde krejt Durakt, follow në Instagram. Kjo është faqa jo në Instagram. Mos e jena shumë me qina datë. Përshini ko pas ko, postojnë fotografi gjatë emisionit, edhe në ambientet të tjera, ku ka qenë knasit që kam pa kupën e botës për herë të para, për ditë. A pas, mos qelvarë. Edhe kam fa shiku, e sash nuk e kam meritua bazin në shpati, e kam meritua në shpati, e me bërë një fotografi. Unë e vetëm të kupa të konvenim, unë vetëm të trofejt të konvenim. U shkova. Tash e prishik, komplet e prishik. Gjithësit, presim nëse kemi telefonuës për të zbuluar fotografin, personalitetin që kemi zgjedhë për sot, është një aktor shumë i njohur, kemi opcionet të ndryshme, do të vazhdoja të qëndroja të kjo fotografi, mos me ndryshu se kemi vendosë që me dhën pak ndim, por kemi telefonuësin, duke të është do të rirashim. Halë. Përshëndetje. Përshëndetje. Me kërpo flasim. Sëpëllini.
Shoferin Berisha. Zoti Nga Drenasi. Nga Drenasi. Si kemi Drenasin sot? Mirë. Na vjen mirë. Ne se ne jam i fshatit Drenas nuk jam për këtë moment. E rëndësishme jenë nga atje. Po. Po kush po mendon që është ky për... Donat Qosja, mësë më nërmenjë mësë. Donat Qosja. Donat Qosja. Faleminderit shumë. Indrun, a kultivoni bujqësi atje në fshatin tuaj? Po, po. Çfarë kultura është kryesisht? Po grumë grumë misër, më shumë. Për shkak të ndoshta sistemi të ujitjes që është pak sfidë në zonën e juaj? Po, se do të rrok ujitja më shumë qëto. Nëse keni misër, a keni nevojë për ndims? Është vullnetar. Kur bot, kur a di e misrit për me qëru... Me prashit, ka lo misrë në? Me prashit. Bënër me prashit, po. Që keni nevojë për ndim, ja për jam. Kur është koha prashitjes, zotë si vetit? Si e të si prashit. Që koha të hënë në ora 10, tregon kemi në fëllu një rubrik të re, edhe kuptona jëmë që prashitja jo. Që po të tregoj diçka? Që? Po anë haqë, haqë kanë... Po po. Kur, ama kur, vesh tregoj akoma. Që? Që vetëm një regjia të cilë e kamirë më drejtu? Apo, a je duke na pa në televizor? Po, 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 mirë shumë. Qërë një video është ashtë? Ja, shpesa, vetë është i kamerë më matë, shpesa. Ofre e më afer. Dargen, po kështërë më afer. A, po, po, ti je që kjo? Qërë në të hanë në ola një më veqë? Po, kërë. Kështë që, kur të shkua për me prashit, thyrëm. Mose kursiani, thyrëme, se ju ndimon. Pa problem. Faleminderit shumë, ndërëm. Hajt, kaloni mirë. Gjithat mirat. Abaz, duesh me dëshmu vetën. Që me javë vetën? Javë, javë për javë. Definitivisht dhe ta për misionet e para i kam gjiru, edhe është një sfit cilën e kam njëse, po kalesh shumë mirë, edhe sinqerisht... A ta mendojnë që thonë Abaz ishtu ka që janë ka shumë televizor, ka shumë për cilë në gjarje kulturore, andej, andej, nuk ja u mërmendja që ti je punëtori mirë edhe në fushë. Isha dikur tash po du më këti prapë që aty ku kam qenë. Për mes kësa i rubrike, sigurisht që Abaz për cilë edhe mesajin që vërtet duhet kultivoa në kulturat bujqësore. Sepse, sidomos nga gjeneratat e reja, bujqësia mirët si një punë që ndoshta nuk është shumë e mirë me bo, bile ofenduese, po për kundrazi është një punë ku buka fitohet me djersë, dhe djersa bujkut është djersa për të cilës ushqemi të gjithë ne. Kështu që duhet me respektu edhe kush ka mundësi, pse mos me punu edhe me praktiku këtë profesion. Abaz, kemi telefonuese apo jo? Po, po kemi. Për ndryshë ma kujtove atë poezin që e ke lexuar dje në redaksin tonë, që vërtit, ndoshta mas mire përshkruan të këtë djersën e bujkut, dhe vlerën e tokës pa të cilës kemi jetë. Nëse kemi telefonuar se përnoj me njëherët, mos flasim për rubriken se kam e full të hanën shumë, kështu që... Po flasim sot që të mos flasisht të hanën. Të hanën vetëm e transmetu. Alo, përshëndetje. Jemi në rubriken Ardinise, rubriken ku së bashku po zbulojmë personalitetin që kemi në këtë fotografi. Tashmë kemi tre opcionet të sakta, por ne po pranojmë edhe të fundit. Telefonusin e fundit. Kemi dy me telefonata dhe një me mesaj. Kemi për Enea Zhegun, Muharem Qenën, Vedat Bajramin, Gjevat Qenën, Donat Qosjen. Edhe Ramizi e ka qëllu. Gjithsesi ne po presim edhe një telefonues dhe ta zbulojmë së bashku dhe më pas do të kemi mundësi të kuptojmë pak më shumë për biografinë, jetën dhe karrierën e këtij personaliteti, të cilin po besoj që e njohim të gjithë e që me që është aktor, po tregojmë që është shqiptar, nuk është nga Kosova. Çka tjetër më treguam? Është kaç. Mbas. Hajt. Po jemi nga fundi, ashtu ashtu, po presi telefonusë. Po të vetë me thonë emrin edhe dikush edhe. Do më thënë, kur ky personazh ka luajtur në film, nisë kemi qenë të lindur. A bazi jo se jo, asë në rënë. Kemi telefonusën që duket se do t'a ketë përgjigjen e sakt. Alo, përshëndetje. Alo. Kush për nga telefonon? Gjelili. Zotë Gjelili, si jeni sot? Mirë, besa mirë, ju a o lothë. Jo shumë, jo shumë.
besoj që është regra dhe sot mirë si çdo ditë tjetër. Po, po, po. A keni përgjigje? Aktori ndjere Enea Zhego. Enea Zhego, po, është përgjigja sakt. Pra kemi Zanën nga Prizreni, Antigonën nga Prizreni dhe juve që keni qëllu, por edhe zotri Ramizi në Instagram. Ndërko, Zhego, më duke që jeni mjaftë aktiv në bujqësi, apo jo? Po, po, po. E, kështu që nëse në pak pak më herët, e kuptuat që mundën i në më thirë që keni nevojë më ndimu për diçka. Qa me bo? Qa të punoni nëjësa me prashita, me mbjela, me korra, nëse ka ne kush në livad, bashkë kisha dash me sfidu vetën në kusikje. Me mbledhë është. Me? Me mbledhë sonë, a, me mbledhë është. Po dhe me kusikje. Kjo është fatër me të vështira, jo me të leta. Sa me mbledhë sonë me atë... Me... Me tërfurk, në grabuj, nëse po i themi drejt, ashtu si që... Tak, traktor të venje dhe... Okej, zotër Gjelil, mësë më haro, kur vjen koha? A, si, pari e në të plisë. Falenderi shumë, pa e që duat edhe ju, falenderi shumë.